Palosi mo. Hajde ni mi marr robat, jo një herë, po disa herë. Kisha qenë nana juj, unë si nanë, ja kisha shtive i kese dhe ja kisha qitë mazdere, ndaqë shtinin dolap, ndaqë veshi, ndaqë bonë qka dush me ta. Ose ka edhe nana që i gjujnë pi balkonit, po aty s'keni balkon, kur dikush ti lanë teshat e ti palos, e të thirë, hajde mi marrë. E ti e shef që një majic ose një tesh nuk është e jotja dhe e gjunë për pjetë, e që palos, ja ke përbuz punën dikuj edhe mundin, pastaj gjujtja me majic ka qenë e jotja e para adhurim. Ti e ke gjujt në kry edhe ke kesh. E para ka qenë e jotja. Jo që t'kam pa unë, po t'ka pa tanë Shqiptaria. Se që ajo video u bo aqë virale, që ju asë nuk e keni iden. Nuk e me pas me qka mu mburë kur dalë që jashtë. Se nuk i bëhet një grusë që ti ka la teshat ashtu. Ardi, sa je kësajte? I me ta bësh ma heret me fol për Lolen, ku ju përmanën entë dhe ato zgjimet e sa heret, Lola po sillet si një zojë e shtëpisë. Lumt, Lola. Lumt. Pastaj, u kry debati për teshat, pse e vazhdove adhurim? Pse erdhe në dhomë ditës me vazhdu për të njëjtën temë prapë? Pse? Po mënova me full me të si njëri, po kjo në dytë në fjole ka ofendim. Qka të ka ofendu? Ta shte, tikshte, tikshte, jenë video, jo, jo, s'pëdu asë më. Kur të ofendon, jo, kënë videot, po na nuk pam kur gjo asë një ofendim. Ok, janë dy unë në respekt, që këtë që ofendu. Unë e depo jam të t'lutë me më kalzu që ka ofendu. A ka full dishka që nëse kemi një? Jo, për shembull, kjo më ka ofendu në unë edhe kërkos ka thonë zbën. Si nuk t'ka ofendu, jo, adhurim jo, nën. Jetu e përdor jo, jo. Këtë, jetu e përdor jo, këtë, që disa javë që është marrë me t'ni dikush. Po, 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 në vishë për kalzepi fjendurin që shakanis kjo është marrë me t'ni dikush. Shakanis, nuk mund është ashtë që shakanis një qëndë herë. E kemi qartu, balian qutam, e kemi qartu. Nese e vazhdojnë këtë punë që ka ndodhë para disave, edhe thu, më ka ofendu në onë, jetu ofendu vetë vetën edhe familjen ti, sepse po gjonë një pik të dopë tonën për me përdorë si pik të fortë. Leni familje t'jasht, leni burra familje t'jasht, leni njës familje t'jasht. Këtë sende kemi sharu para 2-3 jove. Erdzon, po më shqetson, Ardisa po më shqetson. Qaj më bon. Po kojt a shek i përmen nonë, nëse s'ko nonë e kishti me kojt. Kojt a shme nonë ati. S'ko ndjen, jo. Vetëm pak, jemi të e përmen një tem që ka ndodhë para 2-3 jove, ku Suada Shumir e ka sëqaru vetën, që ka thonë nuk e kom pas fjallin për nanën e ti. Më falë që po e përmendim prapë, po vetë e prunë në këtë situatë. Ashtë marrë brendjem, ashtë marrë brendjem. Ashtë marrë që jemi të i përmend familjartë. Ashtë marrë brendjem, mi alujt eshë në tasaj gruja atje ku ashtë. Ja pjallum, kje morë për to. A shumë ti me rëndë. Stop. Jo, monuk. Jo, monuk. Jo, jetu kesh përdorë. Jo, monuk folim për këtë punë. Nuk folim o për këtë punë. Edhe saj për të punë. Jo. Për dhunjëm të folim. Ashtë gabim. Oke. Ndro temen. Këpo të lidhe me shpinë. Ishë më rezbën me folim. Kjuta. O, ishë. Valjan kjuta më vetëm pak. Ashtë turp edhe ashtë marë, shkajni të bo. Po të lidhem në shpinë nuk banë kësi tema me folë. Jënë në gjendje me prejkë edhe veç me fitu poena. Nuk kanë regullë ma e shkajni të bo. Kalzoni pak edukatë e kulturë. Nuk kanë mërë luaja gjithë shka. Bëj pak humanë. Êshtë një temë që kemi diskutu. Nuk ja vlenë mu me prejkë edhe sonë të këtë temë, sepse është shumë temë ndishme. Edhe për adhurimin, edhe për familjarët e ti, edhe për krejt, nuk keni nevoj me i përmend prapë të sene. Kemi të regu që nuk banë me u përmend njerëz jashtë ta shpis.
Kush do të qofshin ata? A janë vlau, motra, nona, baba, fmit? Kush do të qoft? Nuk kemi nevoj me i përme.